Për herë të parë në vendin tonë është hapur Departamenti I Teknologjisë Ushqimore pranë Kolegjit Qiriazi. Ky departament është mjaft I rëndësishëm pasi studentët këtu përgatiten për të njohur mirë lëndët e para bëlbektorale dhe bimore nga përbërja kimike, fizike dhe bakteriologjike. Bas të këture njove, a I përcakton se si do të arruaj në magazin ose në silos. Pas ta janë përsërin dhe analizat që bënë, a I përcakton rrugët që ky prodhim do bëjnë në fabrikë. Qëllimi për shumë do prodhojmë birën, do prodhojmë bukën, do prodhojmë makaronat dhe gjitha dhe to teknologu në bas të diagramave dhe ato që mëson këtu, a I përcakton qëfarë reze do prodhojnë si do të prodhojnë atë. Dhe pas I da këtë prodhuar, a I këto I bënë analizë në laboratorat e kimisë dhe teknologjisë që janë pranë fabrikave. Mirë po që të punojnë këta teknologët tanë pranë fabrikave, detyrimisht ata duhet mësojnë këtu. Dhe këtu kemi laboratorin e teknologjisë, të bakteriologjisë dhe të kimisë, ku studentët ja sot po shumë po bëjnë analizën e kulores, bakteriale sa ka. Në kohë, një pjesë e tyre kanë marrë direkt në fabrika, ku bëjnë jo vetëm analizat, por edhe praktika direkt. Pra, neve në Kolegjin Qiriazi, përgatisim student të tillë, që ata të jenë ngatshëm për të drejtuar gjithë teknologjinë në gjithë industrinë ushqimore të Shqipërisë. Është e njëjta me atë që bën Franca dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sikur I po. Ne vetë kemi arritur tashi me studentët të vitit dytë që ata të punojnë direkt në fabrika. Dhe këtë po e ndjekim me shumë përgjegjësi. Tashi në këtë teknologji ushqimore që është dyvjeçare, ku janë përmbledhur shumë lëndë brenda 2 viteve, del teknologu I lartë ushqimor. Teknologu I lartë ushqimor përgatitet që ai të përgjigjet për lëndë e parë dhe prodhimin e gatshëm që të procesoj gjitha kushtet e standardit dhe të asapit në prodhimin ushqimor. Dhe kjo arrihet vetëm nëpërmjet përgatitjes që ka këtu veç që thamë me laboratoret e fabrikat, ata kanë dhe literaturën shumë të mirë që I përgjigjet gjithë kurikave që ata mësojnë. Kështu që ne për ta me që ky, domethënë teknologjia ushqimore pranë Qiriazit është për herë të parë nga qeveria dhe nga ministria është lënë e tillë që ata nuk marrin me parasysh mesatare deri në 3 vjet. Pra mund të regjistrohesh deri në 3 vjet pa mesatare, por vetëm 3 vjet e para. Pastaj me që është për herë të parë dhe eksperimental dhe po ecën në mënyrë të rregullt deri tani.